Kur klienti të lë bakshish dhe thotë po t'i lej ty, mirëpo pronari thotë bakshishet janë të miat, si duhet vepruar? A nuk duket se këtu pronari po na bie hakut, pra po na e merr hakun tonë? Varet si është bërë kontrata e parë fare kur keni bërë marrëveshjen e punës. Nëse keni rënë dakord që bakshishet i merr pronari, Le të thojë sa dojë klienti ta kam lon ty. Klienti po desh me të lon diçka ta lej jashtë punës. Ta sjelli ke shpia, po jo aty në punë. Qoftë se keni rënë dakord që bakshishet janë të pronarit dhe ti ke një rrogë të lartë, se bakshishet i merr pronari, mbaroi historia. E nëse ju keni rënë dakord që bakshishet Nëse ju keni rënë dakord që bakshishet t'i marrësh ti, për shkak se është dhe rroga më e ulët, sepse janë llogarit edhe bakshishet, në këtë rast pronari të hyn hak. Dhe pronari hyn hak punëtorëve. Edhe kanë rënë dakord që të ketë një rrogë se do të përfshihen bakshishet, pastaj pronari bëhet pishman. I duket sikur fitojnë shumë. Punon shejtani punon shumë në këto muhabete. E thotë jo bakshishet do i marr unë. Në këtë rast po ju ka hy në hak. Po ju bën padrejtësi.